Mirëmëngjesi, mirë se erdhët në këndin ton të gatimit. Mirëmëngjes Lorenca. Mirëmëngjes Fabi. Ama si kujdes, kujdes. Po me avokado nuk në dorë që ka pak e fort, por do t'ja dalim. Mirëmëngjes gjithëve dhe një javë të mbarë. Është fikse si sot viti nëse do bëj ajo gjë më. Lorenca, qofte me avokado, po. Me pure, po. Preshi, po. Nuk kisha qëlluar, se më falë, si pret që unë qëlloj, me këtë recetë jo, jo, në ndërdikuar. Është dë mbase shumë e re, shumë e papar, shumë e pa përdorur, e papar. Por jemi mësuar vetëm me pure patatesh, pse jo, dhe me pure preshi, sigurisht patate dhe presh bashkë. Pure preshi ne kemi parë, kemi provuar po. Dhe kemi shijuar, po, po. Qofte me mish, po, po, qofte me avokado. Po ja, avokado zvëndëson mishin. Eh? Ok, që nga për vegetarianë dhe për ato që janë me dietë. Pas kam zgjedhur një avokado të madhe. Të madhe, ja vlen për e fillën tonë, apo jo? Po, pa tjetër, pa tjetër që ja vlen. Ja, këtë bërthamën në dini, ju mund të mbilni. Dhe do 100 vjetë të bët avokadoja. Mua mi janë bërë kaq edhe rriten shumë pak. Po, duan shumë... Vite të tëra, të shojmë do bëjnë kokra, apo jo? Lorenca, mësoj, ato kokra asu nuk i ha dot, po. Të listem për bërësit për qoftet tona me avokado dhe pure preshi. Pa diskutim në duhet një avokado, një ves, 50 gram buk të thërmuar, 20 gram djath parmegjano, kri, piperi kuq, piperi zi dhe një lugjele vaj ulliri. Ndërsa për puren, Florenca ka përdorur 2 presh, 2 patate mesatare, një lugjele majonez, 20 gram gjalp dhe pakës krip. Po. Avokadon do t'a qërojmë. Po e qërojmë në këtë mënyrë, jo në atë mënyrën e lukë, sepse është avokado re dhe e ka shumë të fort këtë lëkurën. Po, po kjo nuk të që nuk do n'a bëhet, ajo, jo, jo, qofte. Do bëhet sepse do t'a kalojmë atje pak në blender, këtë avokadon që t'na bëhet e but me pak gjallë pa ty, edhe do t'i pjekim në furë qoftet, ndërko do mërëmi pasaj me purenë, që kam vendosur në tenxhere, presht edhe patatet bashkë të qëruara të pastruara, mm-hmm. për të përgatitur puren, ku do t'i hedhim pak djath parmegjano, ku do t'i hedhim pak gjallë, edhe ndonjëherë sipas dëshirës, piper të zi, piper të kuq, unë kam shumë qejf, po ta largosh. Ja. E largoft. Mirë. Se i mbylla të dyja. Të ndihmoj edhe në këto papastërtitë avokados. Po, ti heqesh. Të t'i presë është kubik, t'i besoj, po, pa tjetër. Ja, këshu, më ndisë pak sobën. Fabi, aty t'lutem se e fika pa dashje. Po, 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 po. Në regull. Aroma është përndar. Po. Ta bëm bureka të na. Bëhet dhe bërek. Ah, kemi mi lola këtu, mund po. Ta bëm atë bëreku me preshë dhe me pak patate, del fantastik. Fantastik, si bënti, po. Që hap petat. Ti edhe më dhe në qikë djath feta të bardhë, dhe që të hash. Vezë si pas dëshirës, po doni hilini, po doni jo. Po, dhe mund përdorim mjelin për përdorim të përgjithshëm, për bërekun tonë. Nështë a i mjelin me paketim blu, a? Po. Ne këtu kemi vetëm mjelin për pizza, jo, të ekspozuar, por që... është dhe i mjelin me letër të kuqe, Fabia. Të kuqe, është dhe mjeli supe. Po. Dhe a i e bën shumë të mirë bërekun. Po. Ja, kemi këtu. Janë gjyra vërtet të bukura, në fakt që vetëm duke i parë të shkon mendja për të bërë ose petulla ose byrek. Fabi, lutem afër, pak atë të blenderit, të hedhim këto. Po. Copat e avokados, që unë preva. I preva në kubik. Po. Unë do t'i bluaj, dhe ti të pasë të merresh me puren. Po. Ashtu... Duhet a kisha shtypur pak më dorë ju, të dashur Anvisa, zgjidhni një pure që tjetë pak... Avokado. E pjekur. Avokado. Pure thash? Po, s'ka falni. Avokado, avokado që tjetë pak e pjekur, që të mos lodheni duke e bluar, ti hedhe dhe vezën këtu brënda. Është ajo me... lëkur pak gjak. më të trashë. Jo, është ajo që e ka të... E ka si zgua. Bëj kafe, ka, po, po. Të si të kokrizuar. Si të kokrizuar. Po. Atëherë, ta largojmë dhe këtë se s'na duhet për të prerë gjë tjetër. Hajde, vazhdo tani. Dhe unë do shikoj pak puren këtu. Do shikoj që janë bërë apo jo. Edhe këto janë gati për të kaluar në mikser.
sa të përgatisim qoftet që t'i fusim në furrë. Në një tavë, shtroni një letër guzhine dhe përgatisni brumin e qofteve. Fabi është mjaftushëm. Këtu kam pak buk të thërmuar. Është buk kështu? Po. Ashtu duhet, po. Ok, mirë. Ashtu duhet. Ma e që ta marrun, Fabi? Do ta marrësh. Po. Vetëm të largojmë këtë gjën, të grirësen. Grisa do na duhet prapë. Po, do na duhet, po. E pastrojmë pak me ujë, asnjë gjë tjetër. Unë po e pastroj ti avokadon. Pra, këtu grim avokadon me pak gjalp edhe me kokrën e vezës. Dhe jemi shumë në rregull, në tas hodha bukën e thërmuar, që është ajo që do t'i lidhi qoftet, ëh? Dhe do hedhë tani dhe djathin parmezano dhe erzat, dhe do bëjmë qoftet. Edhe do shplar pak, Fabi, me ujë pak. Ja, i përzijem tani vezën, avokadon, edhe bukën e thërmuar. Do t'i shtojmë pak kryp. Majoneza na duhet për të bërë purenë. Do t'a hedhim tek pureja. Këtu tani do hedhë djathin parmezano. Do shtojmë edhe erzat. Piper të zi. Nuk mbaro ka kjo Florenca së pastruar. Po ka pjesët e vetë, Fabi. Edhim pak piper të kuq. Dhe t'ju them dhe njerë se çfarë hodha brënda. Brënda hodha avokadon, një kokër vezë që i kalova në blender, bukën e thërmuar, djathin parmigiano, piper të zi, piper të kuq. Dhe do t'hef tani hodha dhe gjalp. Mos haroni gjalpin. Do t'hef pak fare kryp, shumë pak. Te kishim të qenë në fillim, apo jo? Tani ti marrun preshët, preshët kemi fshtuar dy. Edhe patatën. Po, ato do t'i kullojmë pak, ose i marrim me kështu. Kemi atë lugën që kullon. Po, e ke aty, Fabi. Hidhin në enë, do t'i hedhësh vajulliri brënda. Edhe majonezën. Qoftet janë gati tani për t'i formuar unë. Duhet i shtrëngoni mirë me duar, të marrë tavën. Edhe format pastaj si do ajat? Formën do ta bëj unë si më pëlqej mua. Ju bëni si doni. Si më pëlqej mua. Ja, do marr një pjesë, të marr një lugë Fabi aty që ta largoj këtë. Ja. Më jep një lugë. Faleminderit. Vetëm lidheni asnjë gjë tjetër. Përbërësit janë të mrekullueshëm brenda, janë përbërës që nuk ka nevojë të duart mund t'i lyni me pak gjalp. Dhe vendosini kështu. I bëra në këtë formë. Kurioz jam, ti shoh kur piqen. Kur të piqen. Ti shoh e ti provoj, ha, të gjyja. Patjetër, patjetër. Ja kështu. Mund t'i lyej pak duart unë me gjalp. Si besoj se nuk ishe ngrënë do njerë nga këto qoftet, Fabi. Ja, avokado në kam qef të konsumoj, bile se konsumoj çdo ditë një. Por për të parë nëse është pjekur, sekretin e ka tek të bishti. Nëse largot kollaj, po. A i bishti që ka edhe brënda është jeshile, atëre është pjekur. Po. Tani, do t'i shtoj majonezën? Po, shtoj majonezën e kam unë këtu, Fabi, mere. Djathin parmezano dhe t'ja edhim në fund. Në fund. Do t'i shtosh edhe erzat, Fabi. Hidhja që është tani erzat. Që tani. Ta kryem si pun. Po. Dhe këto lloj qofte shpiqen shumë shpejtë, sepse brënda kanë vezë, kanë avokado që konsumohet, do me thënë thjesht koha duhet vetëm sa të piqet veza, jo se veza nuk konsumohet edhe ashtu. Shtrëngojni pak fort, që të qëndrojnë të lidhura, se në momentin që ato do piqen, djathi parmigiano do të bëja të lidhje, në? Po, ti kripi ke hedhur preshit dhe patatet, po, i kam hedhur mos hidhma, se i kam hedhur gogja mjaftushëm.
Erdi momenti shumë pritur. Po, bëj Fabi. Do t'i hedhim pak vaj sipër. Që të spiqet majnë atë ngjyrën e artë. Po, pra. Okej. Mirë, e ka marrë atë masën. U bë shumë e mirë. Po si s'mban erë të mirë? Mban. Era presh, mo. Era presh. Po kur bashkohet aty Fabi me patatet, bët shumë e mirë. Patatet. Ja, po bëj edhe dy qofte, po bëj. Edhe mbaruam. Do një fix, ha? Tu tre veta konsumojnë lirisht. Tre veta? Po. Pse jo? Ishte avokado madhe, ha? Mund të merrni dhe një më të vogël, por... E sigur që to nuk do shpërbëhen në fund të pjekjes? Jo, nuk do shpërbëhen, Fabi, se do t'i hedhun tani vaj, edhe pak parmigiano sipër, dhe ato nuk shpërbëhen. Dhe ato do rridhen një bashkë. Ju shtrëngojni fort. Do lisëm e njëherë përbërësit, si më donë Florenca, pa vërshet e ti, por për t'a fiksuar më mirë për recetën. Për qoftet tona me avokado, do na duhet një avokado, një ves, 50 gram buk të thërmuar, 20 gram djath parmegjano, krip, piper i kuq, piper i zi, një lugë gjelle vaj ulliri. Ndërsa për puren, 2 presh, 2 patate mesatare, një lugë gjelle majonez, që kombinohet perfekte me patatën dhe preshin, 20 gram gjalp dhe pak krip. Kripër mund t'ja shtoni gjatë zirjeve të perimeve. Hidhi një vaj sipër. Kërën ka poshton vaj. Janë gjërat të shpejta, praktike, dhivë një djath parmegjano sipër. Do t'i lidhë kjo. Po, pa tjetër. Formën dhe mund t'i kishim në ndryshe, po. Si? Formën dhe mund t'i kishim në ndryshe. Po, mirë mund t'i bëjnë dhe rumbullake, mua më pëlqyën këshu. E, caktove që në fillim të që do t'i bëjë si të kesh, si pas qefit tëmë. Po, pa tjetër. Shikoj, e racita shumë interesante dhe kjo shërben jo vetëm për t'i konsumuar. Unë e kam parë në një faqe italiane. Italiane? Po, po. Italianët për të shpikur gjëra janë të parët. Janë të parët. Të bëjnë shumë mirë, pa. Po. Dhe ajo faqe mua më pëlqenë se ka gatimet veçanta, edhe shumë të mira. Sigurisht e dije që unë, sigurisht që i kam ndryshuar diçka dhe i kam shtuar dy përbërës ose i kam hequr. Kështuar piperin e kuq. Janë gati për të futur në furë për 10 minuta bëhen gati. Të lumshin duar Florenca. Ne, mendoj unë, në një pjatancë do shtrojmë të puren që përgatitëm me presh, me patate dhe me majonez. Pa tjetër. Dhe si për do vendosim qoftet. Por, ju foton përfundimtare mund të shikone në faqen ton zyrtare të ABC News Pikal dhe në YouTube në kanalin ton zyrtare në ABC News Albania. Pa tjetër. Të programi onë, ABC-ja e mëngjesit. Puren, në fund të tavës, qoftet kur të piqen sipër, hidhe një djath parmegjano dhe janë speciale. Florenca, të lumë të mendja që të zgjedhur të recetë, e të lumë shënduar që e solle kaq shishëm dhe kaq bukur. Mua më pëlqejnë pjatancat vdes. Edhe mua, se mund t'i shtosh të marrë gjithë secili sa doj. Po. Ne bashkë do shihemi nesër, ju urojmë një javë të bukur dhe kalofshi mirë.